Ju përshëndes të gjithëve, shikues të nderuar, mirë se vini në lajmet e mesditës këtu në Top Channel për të fokusuar në minutat në vijim tek protesta e thirrur nga Partia Demokratike, organizuar në fakt nga opozita e bashkuar në sheshin përpara kryeministrisë, një marshim që nisi në orën 11 nga Ministria e Punëve të Brendshme për të përfunduar pak minuta më pas edhe në sheshin përpara kryeministrisë pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Unë kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë kolegët Merita Hakla dhe Eniferati, por sigurisht operatorët e Top Channel do të na mundsojnë edhe pamje të drejtë për drejta nga protesta e cila duket se në këto momente është zhvendosur përpara Ministrisë së Punëve të Brendshme. Do të lidhem fillimisht me Merita Hakla, e cila e ka ndjekur protestën nga fillimi deri në këto momente. Merita, të përshëndes, më thuaj fillimisht ku je stacionuar për të parë edhe se çfarë po ndodh në këto momente. Jemi të kura kryesore në bulevardin qendror, disa metra larg nga kryeministria dhe disa metra larg nga Ministria e Brendshme, siç e the ti dhe pamjet e tregojnë, protestuesit janë orientuar tashmë nga thirrja e fundit e kryetarit të opozitës Lulzim Basha për të marshuar drejt Ministrisë së Brendshme, pikërisht vendi ku nisi kjo protestë për të mbërritur tek kryeministria. Çfarë pritet të ndodhë, Merita, përpara Ministrisë së Brendshme? A ka një skenar, ka një organizim? Nuk e di nëse ke arritur të kontaktosh edhe me deputeta apo organizatorët e protestës. Në këto momente patëm të pamundur të kontaktojmë edhe për shkak të intensitetit të momentit të fundit të shpërndarjes së protestuesve dhe përgatitjes tonë për këtë transmetim direkt për teleshikuesit. Megjithatë, është planifikuar që gjatë ditës së djeshme që kjo do të ishte një protestë në formë marshimi, me një fjalë të kryetarit Basha dhe një vajtje tek Ministria e Brendshme. Ne presim për të parë nëse kanë rezervuar diçka demokratët, opozita tek Ministria e Brendshme. Megjithatë, nga të gjithë informacionet dhe kontaktet që kemi pasur edhe gjatë ditës së djeshme, por edhe gjatë të sotmes, nuk pritet të ketë as dhunë, as ekseset e tjera. Kemi parë hedhjen e vezëve dhe të flakadanëve shumë ngjyrësh tek kryeministria apo këtu afër Ministrisë së Brendshme, kaq deri tani lidhur me disa elemente të protestës, sigurisht shoqëruar edhe me disa instalacione para fillimit të saj në pika të ndryshme të bulevardit. Merita, a ka një afat kohor se sa do të zgjasë protesta e sotme? Është folur për 4 orë apo më pak, por në fakt gjithçka duket se ka përfunduar shumë më shpejt. Top Channel ka transmetuar që gjatë paraditës ditën e djeshme që protesta do të kishte një kozgjatje normale, pikërisht për shkak të konceptimit të saj në formë marshimi dhe mos pasi së diskutimeve të mëdha. Gjatë këtyre ditëve në fakt Denisa ka pasur skenar të ndryshëm të përfolur në media, si protesta 24 orëshe, 72 orëshe. Dje gjatë orëve të pasditeve pati disa transmetime nga media të caktuara që protesta do të ishte 4 orë kërkuar nga Partia Demokratike, por si burimet nga Partia Demokratike ashtu dhe nga Ministria e Brendshme konfirmuan se nuk ka pasur një kërkesë për një protestë 4 orëshe. Pikërisht e theksojmë edhe faktin e konceptuar si një protestë marshim, një protestë e organizuar për një javë, duke pasur parasysh që ajo e janarit të organizuar për një muaj që nga zgjedhja e kryeprokurores Arta Marku dhe deri tani, është një protestë e konceptuar për arsye që Partia Demokratike i di dhe opozita se ishte kaq e shkurtër. Megjithatë, mesazhet e zotit Basha u dhanë, mesazhet e opozitës u dhanë. Merita, ti ke ndjekur edhe protestat të tjera të Partisë Demokratike dhe duke patur parasysh kohën e shkurtër që demokratët, por edhe opozita kanë patur në dispozicion për ta organizuar këtë protestë. Gjithnjë në fund ne flasim për pjesëmarrjen, masive apo jo. Si mendon se ishte protesta e sotme? Në fakt gjithmonë flitet për pjesëmarrjen, megjithatë ka gjatë 2 protestave të fundit që pjesëmarrja nuk ka qenë atyre protestave që jemi mësuar të shohim të organizuara nga Partia Demokratike. Sigurisht përgjatë gjithë bulevardit kishte protestues, por le të themi diku një pjesë ishin futur në nhije, një pjesë ishte me boshllëqe. E tillë ka qenë edhe protesta e 27 janarit organizuar nga Partia Demokratike. Do të presim për të parë nëse ka shifra, megjithëse zoti Basha gjatë fjalës së tij u shpreh se qindra mijëra qytetar kanë mbërritur në shesh. Palët, partitë japin gjithmonë shifrat e tyre, megjithatë realiteti është ky. Merita, duat më qëndror sërish në lidhje të drejtë për drejtë për të përcjell më pas bashkë dhe mesazhet kryesore të zotit Basha gjatë fjalës së tij, por do të kaloj në këto momente tek
Eni Ferrati, i cili ndodhet në një kënd tjetër përgjatë bulevardit, shumë pranë Ministrisë Punëve të Brendshme. Eni, më dëgjon, çfarë po ndodhet në këto momente aty ku ti ndodhesh? Atëherë, pas fjalës së zotit Basha, para kryeministrisë, i cili i bëri thirrje protestuesve të drejtohen drejt sheshit Skënderbej për të marshuar, një pjesë e protestuesve ka ndaluar para Ministrisë Brendshme, operatori Delian Sevi mund të na ndihmojë me planet. Ata kanë ndaluar para godinës dhe kanë hedhur tymuese të ndryshme në drejtim të derës kryesore të Ministrisë Brendshme. I shohim edhe në pamje. Protestuesit po thërrasin dhe po kërkojnë fakt dorëheqjen e ministrit Brendshme Fatmir Xhafaj, i cili sipas burimeve është në zyrën e tij në këto momente dhe ka kanë ndjekur protestën që prej orës 9:30 që kanë mbërritur në zyrë, ndodhet brenda mjediseve të Ministrisë Brendshme ku po ndjek protestën. Eni duhet të ndërpres për pak çaste, pasi shohim që ka momente tensioni. Në mos gaboj është në krah të Ministrisë së Punëve të Brendshme një tentativë e protestuesve për të hyrë në ambiente, duket që kanë çarë edhe kordonin të vendosur përpara ministrisë, apo më saktë rreth e qark ministrisë. Në fakt, protestuesit janë grumbulluar para derës kryesore të ministrisë, pra në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Këtu për shkak se rruga është rekonstruktuar, në fakt ai nuk është një kordon i policisë, po janë, le të themi, materiale të cilat paralajmërojmë se në këtë rrugë po kryen punime, por me sa duket ka një tentativë për të hedhur poshtë këto kangjella. E kanë rrëzuar, ndërkohë Eni, pasi ne jemi pak larg, policia e komentoj unë, Eni, meqense po e shohim live në këto momente. Për rreth e përqark Ministrisë së Punëve të Brendshme gjatë ditës së sotme ka patur kordon policie pra ishin marrë masa për të ruetur edhe këtë institucion njësoj si kryeministria? Edhe të lutem Delian Sevi me pamje më nga afër për të parë se çfarë po ndodh realisht. Në fakt policia ne kemi paralajmëruar edhe në lajmet në Top Channel, ndryshe nga herët e kaluara ku opozita ka zhvilluar protesta të tilla, ka marrë masa, le të themi, më të përforcuara për shkak edhe të informacioneve apo dyshimeve se mund të kishim ngjarje të dhunshme apo skenare të tjerë. Aktualisht policia, edhe pse është e pranishme për rreth godinës së Ministrisë Brendshme, policia e rendit nuk po ndërhyn me çfarë unë shikoj të paktën, pasi protestuesit nuk besoj se kanë një qëllim kryesor për të hyrë brenda ministrisë, por përveç disa mjeteve piroteknike që kanë hedhur, besoj që do të sa po kanë hedhur të tjera tymuese? Ne ndodhemi pak larg dhe ndoshta ju. Sa po kanë hedhur të tjera tymuese, ndërkohë që shohim edhe kordonin e policisë në anën tjetër të Ministrisë Punëve të Brendshme, është pikërisht dera që ne pam përpara fillimit të protestës edhe Ministrin e Punëve të Brendshme zotin Xhafaj të hynte në zyrën e tij duke mos komentuar as protestën e sotme, por edhe interesit të gazetarëve. Ka prezencë të policisë, por që protestuesit nuk janë dalur në këtë anë të ministrisë, ndoshta për shkak edhe të efektive që ndodhen përpara zyrës ministrit Xhafaj. Ka patur edhe të tymueseve lëndëve të tjera, Eni, në drejtim të Ministrisë së Brendshme godinës? Jemi me pamje ndërkohë në një tjetër kënd? Protestuesit në fakt mblodhen më herët para Ministrisë Brendshme, ku erdhi edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, dhe më pas u drejtuan drejt kryeministrisë. Pa le të themi që ky është grumbullimi i dytë gjatë ditës sotme që bëhet para Ministrisë Brendshme. Për të theksuar fakti, unë mendoj që është se nuk janë të gjithë protestuesit që kanë ndaluar këtu para Ministrisë Brendshme, bëhet fjalë vetëm për një pjesë protestuesve që morën sot pjesë në tubim. Ndërkohë që nuk e shikoj nëse zoti Basha është i pranishëm me këto protestues që po kryejnë këto veprime apo. Deputet të tjerë të Partisë Demokratike përveç zotit Basha, zoti Berisha janë distancuar nga Ministria e Brendshme apo qëndrojnë me këtë grup protestuesish? Në fakt që pas fjalimit të zotit Basha, i cili bëri thirrje për të drejtuar drejt sheshit Skënderbej, unë pash që zoti Basha me shenja bëri thirrje që të mos ndalonin protestuesit për të vijuar në rrugë. Siç e thash, unë ndodhem në një kënd të caktuar të Ministrisë Brendshme dhe nuk arrit të shoh deri atje, por besoj që situata është në kontroll dhe nuk do të kemi. Ne arrim të shohim edhe me pamje të drejtë për drejta, jemi në këto momente në pjesën nga sheshi Skënderbej për të u zhvendosur më pas edhe drejt Ministrisë së Brendshme. Një grup protestuesish ka ndaluar për çfarë edhe kordonin pra që tregon se në këtë pjesë të
rrugës po kryen punime, por protestuesit e kanë rrëzuar për të hyrë në ambientet e pasme më pas të Ministrisë të Punëve të Brendshme, atje ku kujtoj përpara 2 vitesh sërish në një tjetër protestë Partisë Demokratike i është vënë flaka edhe bunkerit që ndodhet pas kësaj ministrie. Një numër protestuesit po synojnë të futen në sheshin mes Ministrisë Brendshme dhe Ministrisë Transporteve, i cili është kthyer tashmë në një qendër ku qytetarët mund të vizitojnë, por besoj që situata është nën kontroll dhe policia me sa shoh nuk po bën asnjë lëvizje apo tentativë për të krijuar konfuzion. Eni, për ta saktësuar, në pjesën ku protestuesit po tentojnë të hyjnë mes 2 ministrive, mes 2 godinave, ka efektiv të policisë apo është krejt e lirë dhe policët janë vendosur vetëm në anën tjetër, pra nga hyrja nga pedonalja në ambientet e kësaj ministria? Jo, si që thash, në këtë pjesë, për shkak se aty ishte një material i fort hekur, i cili, si që thash, ishte për rrugën, nuk ka forca policia, ato janë tërhequr në pjesën e pasme të Ministrisë Brendshme dhe perimetrin rreth saj, si që thatë dhe ju, që lidhet me pedonalen. Dëgjojmë edhe besoj që i dëgjoni dhe ovacionet tashmë. Po. Edhe disa shashka. Dëgjohen, ndihen edhe në transmetim. Ti e përmende pak më parë që sipas burimeve të tua ministri Xhafaj vijon të jetë në zyrën e tij apo jo. Nuk e dim nëse do të ketë një reagim për protestën e sotme, deri në këtë moment e kujtojmë që nuk ka patur asnjë reagim. Kryeministri Rama ka qenë në Berat për të vijuar atje dëgjesat publike me qytetarët, ndërsa zoti Xhafaj pak përpara mesditës ka mbritur në zyrën e tij, por pa dhënë asnjë koment për gazetarët. Ndërkohë Eni mungojnë apo jo? Si që thash edhe pak më parë, zoti Xhafa ka hyrë në ministri në orën 9:30 mëngjesit. Besoj që është aty brenda dhe sipas burimeve, por nuk përjashtohet mundësia të jetë larguar pasi duhet theksuar fakti që Ministria e Brendshme ka tunele të nënveshme, të cilat lidhen me gjithë Tiranën, mund dali edhe deri në Dajt. Ndërkohë jemi në një tjetër kënd në këtë momente me operatorët tanë, Eni të kërkojnë ndjes për ndërprerjen her pas here, ndoshta për të komentuar edhe planet që na vinë direkt. Gjithsesi, duhet theksuar se nga ana e Partisë Demokratike është përmendur disa herë për gjatë kësaj jave që do të jetë një protestë e qetë, një protestë me mesazhe të qarta, me synim për të kërkuar edhe një herë ashtu siç ka ndodhur për gjatë kësaj jave në komisionet parlamentare, në kuvent, me kërkesën e qartë për të kërkuar dorëheqjen e ministrit të Punëve të Brendshme Fatmir Xhafaj. Ka qenë ai në fakt edhe në fokus të simboleve të përdorura nga demokratët, por edhe protestuesit nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike për gjatë marshit të sotëm, por edhe protestës. Eni ka patur ndërkohë disa momente tensioni edhe duhet theksuar përpara kryeministrisë, ku disa prej protestuesve kanë hedhur edhe tymuese përpara kordonit të policëve, por nuk ka patur reagim, janë munduar pra që të ketë një konfrontim, por nuk ka patur një të tillë, ndërkohë që duhet theksuar se prej disa minutash protestuesit po qëndrojnë në krah të përpara dhe në krah të Ministrisë Punëve të Brendshme. Ne jemi me pamje në këto momente në ambientet e pasme të Ministrisë të Brendshme, shohim prezencë të shtuar të forcave të policisë, të forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe protestuesit përballë tyre. Nuk ka asnjë konfrontim fizik, nuk ka asnjë përleshje, por të dy palët pra janë përballë njëri tjetrit në këto momente, megjithatë nuk ka patur një përpjekje nga ana e protestuesve për të hyrë në oborrin pas Ministrisë të Punëve të Brendshme. Ndihen në këto momente dhe ovacionet, thirrjet e protestuesve. Në fakt, tashmë Denisa, si për taracës së Ministrisë Transportit, shoh një efektiv të forcave speciale, i cili operatori Denan Thevi mund të na ndihmojë. Ja të ke shohim, duket se po merren të tjera masa për të shmangur një përshkallëzim situatës. Sigurisht, besoj që policia do të marrë masa për të siguruar perimetrin e ministrisë. Është një efektiv i forcave speciale, besoj, i cili po vëzhgon me dytbi nga lart në situatën dhe besoj që operatori Denian Semi. Mirë, kujtojmë që jemi live për gjatë gjithë kohës. Operatorët tanë janë në lëvizje për të siguruar edhe pamje të gjithçkaje po ndodh.
rreth e përqark Ministrisë Punëve të Brendshme. Është protesta e dytë përpara kësaj ministrie brenda një jave. Kujtojmë atë të javës është shkuar ndonse më e vogël në përmasa, por tashmë ministria e drejtuar nga ministri Xhafaj është e rrethuar nga protestuesit e Partisë Demokratike. Është e vështirë në të gjithë këtë pjesëmarrje të pikasin kryetarin e Partisë Demokratike apo zonjën kryemadhe apo deputet të opozitës. Por duket se protestuesit kanë menduar të qëndrojnë për disa minuta mes sheshit Skënderbej, Bashkisë dhe dy ministrive. Rama Ik janë thirrjet e protestuesve në kord, le të themi, ndërsa nuk mungojnë edhe flamujt për gjatë ditës sotme, ajo çka binte në sy edhe gjatë marshimit në drejtim të kryeministrisë ishin flamujt gjerman, si për të kujtuar edhe një herë skepticizmin e disa prej deputetëve gjerman për Shqipërinë, pra për vendimin që pritet që Këshilli Europës t'jap në fund të qershorit për vendin tonë. Vjojmë të jemi me këto pamje të drejt për drejta, jemi me pjesën e përparme të Ministrisë Punëve të Brendshme. Një pjesë e protestuesve janë bashkuar në krah të saj dhe një pjesë tjetër kanë zgjedhur ta ndjekin më nga larg gjithçka që po ndodh apo që mund të ndodh në vijim. Ndërkohë Denisa, nga krahu i djathtë i Ministrisë Brendshme, nga Akademia e Arteve, po afrohet një pjesë tjetër e forcave të ndërhyrjes shpejt. I shohim në këto momente. Besoj që operatorit e nënsevi mund të na ndihmojnë me planet. Janë masa të shtuara, besojeni, apo jo? Sigurisht, këto forca janë të spitalizuara për përballimin e turmave dhe besoj që është një masë paraprake në rast se do të ketë agravim të situatës. I shohim që po drejtohen në këto momente në ambientet pas Ministrisë Brendshme, atje ku janë përqendruar pjesa më e madhe e protestuesve. Janë të shumë në numër, kujtojmë që përgjatë të gjithë bulevardit dëshmorët e kombit, Ministria e Brendshme dhe institucioni i Kryeministrisë, pra godina e Kryeministrisë, që në orët e para të mëngjesit të sotëm kanë qenë në masa të shtuara sigurie për të siguruar që gjithçka të shkojë mirë, pra për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste. I ndjekim në këto momente edhe me pamje që po i bashkohen efektivëve të tjerë, ndërkohë që shohim edhe forcat shtuara të policisë sërish përpara zyrës së ministrit Xhafaj. Ndërkohë shumë pranë protestës janë parë nga gazetarët tanë në terren edhe ambasador të huaj të akredituar në vendin tonë. Ka qenë pak minuta më parë ambasadori gjerman, por edhe ambasador të tjerë të vendeve të huaja, të cilat kanë preferuar të ndjekin më nga afër mbarvajtjen e kësaj proteste, por sigurisht edhe reagimin e policisë së shtetit. Jemi në një plan më të gjerë në këto momente. Shohim që qarkullimi sigurisht vijon të jetë i blokuar për automjetet, ndërsa një pjesë të qytetarëve vijojnë qëndrojnë përpara Ministrisë të Punëve të Brendshme. Në fakt, Denisa, nëse më lejon të ndërhyj, protesta sot po monitorohet edhe nga ekspertë huaj të misioneve policore që asistojnë policinë e shtetit, bëhet fjalë për ekspertë të misioneve Pameka dhe ISITAP, cilët ndodhen terren dhe po vëzhgojnë të gjithë sjelljen e policisë, por edhe protestuesve. Vjojmë të jemi me këto pamje të drejtë për drejta. Jam shumë kurioze në fakt të di nëse liderët e partive të opozitës janë afruar Ministrisë së Brendshme apo gjithçka po e vëzhgojnë nga më larg, ndërkohë vjojmë shohim edhe masat këtë vëzhgime edhe nga terracat e institucioneve. Vëzhgime në detaje të gjithçkaje mund të ndodh, por duket se prej disa minutash protestuesit po qëndrojnë aty dhe situata nuk ka precipituar. Janë thjesht
parrulla që janë lëshuar në drejtim qeverisë, në drejtim të ministrit Xhafaj, por nuk kanë munguar në minutat e para edhe flakadanët. Gjithçka duket se po shkon shumë qetë, por një pjesë e protestuesve janë kthyer pra në drejtim të Ministrisë së Brendshme. Nuk ka një orar zyrtar. Pojeni. Një pjesë e protestuesve për shkak se duhet theksuar fakti që temperaturat janë shumë të larta në ditën e sotme, sidomos bulevardin Dëshmorët e Kombit ku ka pakije, po thoja që një pjesë e protestuesve është futur nëpër hije, ndërkohë që po afrohet një ambulancë. Nuk e di, besoj mund të kemi ndonjë protestues të lënduar në këto momente. Ose ambulanca kërkon të kalojë. Ja, do çojmë edhe komunikimin që do të ketë me efektivin e policisë rrugore, ka vijuar në mes të protestuesve, nuk e dim nëse do të vijojë. Janë bllokuar në fakt edhe nga makinat e televizioneve, cilat mundson edhe transmetimet e drejtë për drejta, por duket se ka qëndruar përpara Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ndoshta kemi ndonjë protestues të lënduar, por ja të shikojmë pak çaste. Ne kemi qenë me pamje të drejtë për drejta edhe në ambientet e oborit, Ministrisë së Punëve të Brendshme pra nga ana e pasme, nuk ka patur asnjë konfrontim, asnjë shtyrje apo përplasje mes policisë dhe protestuesve. Ndaj do të na duhet të shohim në vijim, po thoja Eni që në fakt nuk ka patur një kërkesë për leje për disa orë nga Partia Demokratike për të protestuar, ndaj nuk e dim nëse do të ketë një ndërhyrje të policisë për t'i larguar apo jo. Në fakt, leja që është dorëzuar ditën e njëjtën në policinë e Tiranës është një leje e cila nuk parashikon një fund të protestës, pra është lajmëruar vetëm fillimi i protestës që është ora 11, por pa një afat të përcaktuar. Besoj që policia do të jetë pasive, pasi nuk mendoj se ka arsye deri në këto momente për të ndërhyrë, pasi nuk kemi asnjë situatë që po agravon. Shohim edhe autoambulancën, e cila në këto momente po kthehet sërish pas, nuk e dim qëllimin e saj pranë protestuesve, pra qëllimin e mbërritjes së saj pranë protestuesve. Zyrtarisht nuk kemi ende asnjë konfirmim nëse ka patur ngjarje të pakëndshme, le të themi, apo nëse temperaturat e ditës së sotme kanë krijuar shqetësime tek ndonjëri prej protestuesve. Fakt, me sa unë arrita të shikoj, nuk pas që autoambulanca të merrte ndonjë person. E shohim që kthehet sërish. Ndërkohë pjesa tjetër e protestuesve që ishin me opozitën përpara kryeministrisë, pra që ndoqën lajë kalimin e zotit Basha, kanë vijuar rrugën e tyre, janë zhvendosur nga sheshi Skënderbej, apo sepse shoh më pak në numër? Siç e thash edhe në fillim, bëhet fjalë për një pjesë të gjithë protestuesve që ishin sot që kanë ndaluar këtu. Shumica e protestuesve që ishin që në orën e parë të protestës, besoj që tashmë janë larguar, ndërsa një pjesë, siç e thash edhe pak më parë, ka zënë hijet e pemëve rreth bulevardit për shkak të temperaturave shumë të larta, ndërsa pjesa e protestuesve që ndodhet në sheshin mes dy ministrive është një pjesë e vogël e protestuesve që ishin që më herët. Ja, shohim edhe protestuesi që kanë zgjedhur qëndrojnë nën hije, jemi në ambiente sërish pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ndërkohë jemi me pamje në këto momente në oborin e Ministrisë, atje ku qytetarët vijojnë me thirrjet e tyre, ka një përpjekje për të shtyr kordonin e policisë. 1, 2, 3 prova.
Prova, 1, 2, 3. Janë forcat e ndërhyrjes së shpejt. Shohim që ka precipituar paksa situata, kemi parë një moment përplasje. Janë në fakt protestuesit mes njëri tjetrit, dhe jo protestuesit dhe policia. Ka patur dhunë fizike, por ka patur edhe gjuajtje me shkopat e flamujve që ata kanë mbajtur në duar për gjatë marshimit të sotëm. E theksojmë që ka patur një përplasje mes protestuesve, pra mes njëri tjetrit, që qëndrojnë në kordonin e parë apo në rreshtin e dytë të protestuesve, por nuk ka patur asnjë shenjë përplasje apo konfrontimi apo shtyrje me policinë, me efektivet e policisë, me ata që kordonin tashmë e kanë krijuar në oborin e ministrisë, janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Jemi në një tjetër kënd. Do të zhvendosemi me pamjet her pas here për të pasqyruar live të gjithë situatën. Ndërkohë ndihen edhe sirenat e automjeteve të policisë, por protestuesit vjojnë qëndrojnë prej rreth 20 minutash, prej rreth 25 minutash për qark Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ka dashmëthirje dhe me altoparlant nga ana e protestuesve, ndërsa shihet që edhe me diçka qëlloj në drejtim të ministrisë, por me pamje nga larg nuk arrim pikasëm, sigurisht që gjithçka më pas do zbardhet, edhe nëse do të ketë dëme në drejtim të godinës së Ministrisë Punëve të Brendshme, ashtu siç rezultoi në një tjetër protestë të demokratëve. Ndërkohë jemi sërish me pamje në oborin e pasëm të ministrisë. Ka një qetësim duket të situatës. Janë një grup të rinj në fakt që janë mbledhur. Shoh kolegun Eni Ferhati në këto momente. Eni, unë të dëgjoj, edhe pse jemi... Pse keni dalë sot në protestë? Unë nga marrë nga kavaje protestu, për me një intervjist nuk më të them gjithë, ajtë zollume në botë i popull dhe sa nuk më të thosh një intervjist. Çfarë ju shqetëson ju konkretisht? Po çfarë shqetëson? Gjithë që pa gjatë është droga, një ministër, nuk i kanë tjetë, një arrestat, një zdënat, me në të shkëmë. Çfarë kërkoni ju? Për largimin e shabës për momentin kërkojmë. Kaq për momentin. Që të jetë drejt punës, dhe suspendës dhe shkak, të njërë me drogë, tjetër me drogë, s'po kupton që po po. Sa do rrini këtu? Do qëndroni gjatë derisa të japin ndërheqje ministri apo do reagoni? Sipas planit që të bojnë, do rrinë dhe ne. Po si është plani? Pas të ndim plani. Jemi të protestues thjesht, gjithë mirë. Ky pra Denisa ishte prononcimi i një protestues, ndërkohë do të tentojmë sipas planit, por nuk kanë plan. Protestuesve të tjerë. Zotëri, pse keni tash? Po për pak kënaqësi me këti unë nga Korça. Ja, Korça sot? Po. Çfarë kërkoni? Po, varfëria ka arritur kulmin. Nuk dua me kamera mirë. Faleminderit. Eni, Ky ishte një tjetër zotëri që na tha se kishte ardhur sot nga... Po. Nuk e di Eni nëse ti mund të afrohesh edhe pak më shumë në krah të ministrisë, atje ku po qëndrojnë protestuesit. Ne do të ndjekim me kamera edhe pse nga larg, ndërsa vjojmë të jemi me plane nga këndet ndryshme të protestës, atje ku duket se gjithçka po shkon mirë. Nuk e dim nëse kjo është pjesë e një plani, sikurse edhe protestuesi pak më parë thanë, nuk e dim nëse ka një plan, nëse do të qëndrohet gjatë për rreth Ministrisë të Punëve të Brendshme, por shohim një shtim të konsiderueshëm të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të gatshëm për mbarvajtjen dhe për të siguruar pra mbarvajtjen e protestës së sotme. Megjithatë, nuk ka asnjë lëvizje nga ana e vetë protestuesve. Janë një grup të rinj, ndërsa kujtojmë që opozita e bashkuar proteston sot, por ende në këto pamje të paktën pranë kordonit të FNSH-s nuk shohim asnjë prej deputetëve, qoftë Partisë Demokratike, qoftë Lëvizjes Socialiste për Integrim. Paktën në këto pamje nuk e dim se ku. Unë jam afruar tashmë afër
jam afruar tashmë për pjesës ku protestuesit janë grumbulluar dhe përveç disa ovacione nuk ka situatë tensioni le të themi. Është rrëzuar edhe në këto momente ka shtyrje me forcat e policisë, është rrëzuar rrethimi i Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ne vijojmë timi me këto pamje të drejtë për drejta. Janë protestuesi që në këto momente po tentojnë të shtyjnë forcat e ndërhyrjes së shpejtë në një tashmë pati një reagim policisë. Po. Tashmë shohim që ka një konfrontim. Duke që edhe tashmë qëllohet edhe me disa gura në drejtim të forcave të ndërhyrjes shpejtë. Ndërkohë që policia gjithashtu po bën edhe dokumentimin e personave që janë aktiv le të themi këtë përplasje. Shikoj efektiv me aparat fotografik mor, të cilët pra dokumentojnë edhe personat të cilët janë në frontin e parë të kësaj situate. Ndërkohë që kanë qelluar përveç gurve që jeni përmendi kanë qelluar edhe me pankarta që kanë pasur në duart me shkopat e flamujve që kanë mbajtur përgjatë marshimit dhe protestës së sotme në drejtim të efektive të policisë, në drejtim të efektive të forcave ndërhyrjes së shpejtë. Ka patur një reagim dhe nga ana e tyre, por në përpjekje për t'i sprapsur, pra për t'i shtyrë, për të mos avancuar më shumë në pjesën e mbrapme të ministrisë, pra në pjesën e oborrit Ministrisë të Punëve të Brendshme. Ndërkohë që Eni nuk e di nëse do më ndihmosh pak me planet edhe përmes operatorit për të parë edhe godinën. Janë të gjitha dritaret mbyllura, grilat e ministrisë të mbyllura, pra edhe nëse do të ketë një tentativë për qelluar në drejtim të tyre, do të jetë kot, le të themi, në një farë mënyre. Po, është vërtet që për mëngjesit të gjitha grilat dhe dritaret e ministrisë të Brendshme kanë qenë të mbyllur. Besoj që kjo është një masë paraprake, ndonë sot është një ditë pushimi dhe administrata pra nuk është në zyrë. Besoj që kjo është një masë paraprake për të mos thyer xhamat e Ministrisë Brendshme. Gjithsesi, nuk mungojnë tashmë mjetet për të ndjekur live këtë protestë të sotmen dhe sigurisht që nëse do t'jetë në zyrën e tij Ministri i Punëve të Brendshme zoti Xhafaj, gjithçka e ndjek live se çfarë ndodh përreth zyrës së tij. Duket se ka një qetësim të situatës, ndonse një numër i konsiderueshëm protestuesish vijojnë qëndrojnë pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme, një pjesë më larg dhe një pjesë tjetër shumë pranë saj, duke tentuar her pas here edhe për ta qelluar. Her pas here ka dhe një organizim në thirrje, në duartrokitje. Nuk ka qenë në fakt, nuk është bërë asnjë deklaratë apo prononcim nga ana e Partisë Demokratike, e deputetëve të saj apo organizatorëve të protestës, nëse qëndrimi përpara Ministrisë së Punëve të Brendshme do të ishte pjesë pra e protestës së sotme. Nuk e dim nëse ka qenë një thirrje e zotit Basha në momentet e fundit të fjalimit të tij për t'u drejtuar edhe një herë sheshit Skënderbej apo për të ndalur për pak çaste përpara Ministrisë të Punëve të Brendshme, meqense dorëheqja e zotit Xhafaj ka qenë kërkesë e demokratëve përgjatë këtyre 2 javëve që pas publikimit të audio dhe video përgjimit në cilin implikohet shohim zotin Saljani në këto momente
që duket se i është bashkuar protestuesve vijojnë qëllojnë në drejtim të policisë me gjithçka i gjendet aty pranë. Pash deputetin demokrat Ervin Saljani, nuk e di nëse ka të tjerë deputet, zyrtar të partive politike të opozitës. Është Elisa në shëmbërën të ryrë, është edhe deputeti Sufçela i cili ndodhet pranë protestuesve. Shohim që ka sërish një precipitim situatës, ndërkohë jeni ti aty, a ka një thirrje për të avancuar, qoftë edhe nga zyrtarët e partive politike, apo ka një kërkesë për të zbrapsur dhe për të mos shkaktuar incidente apo përplasje? Në fakt, përveç thirrjeve të një efektivit policisë me megafon, nuk ka padur thirrje të zyrtarëve të tjerë. Besoj që deputetët e opozitës si Saljani si dhe zoti Çela janë koshient për veprimet e Shoh edhe zotin Strazimiri në këto momente. Eni, nuk e di nëse mund ndihmon me një nga deputetët e Partisë Demokratike në momentin që situata do të qetësohet, për të ditur nëse ka një plan për të qëndruar aty, nëse ka një plan për të avancuar më tej drejt ministrisë. Shoh zotin Strazimiri, nëse mund ndihmon me një nga deputetët demokrat, nëse ti aty pranë. Do të përpiqem, por nuk e di a do të na mundësohet. Me cilin do prej tyre, edhe nëse ne nuk i kemi me pamje, por për të ditur një qëndrim të tyre. Shohim sërish flakadan në drejtim të forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Ka ndërkohë një avancim nga ana e protestuesve? Jo, s'ka avancim, përveç e provurimave edhe tentativave her pas here për të shtyrë uniformat e policisë. Shohim edhe tymuesët. Ndërkohë, gazetarët tana informojnë se zoti Basha po i afrohet protestuesve në një përpjekje për të qetësuar situatën, për të tërhequr, për të mos shkaktuar incidente, për të mos shkaktuar përballje mes protestuesve dhe forcave të policisë. Ndërkohë, përpara tyre janë rreshtuar në këto momente edhe deputetët demokratë. Shoh zotin Saljani të paktën në këtë pamje, por kemi parë edhe të tjerë deputet. Ka përpjekje nga ana e protestuesve për të avancuar, ka të tjerë protestues që mundohen që të tërheqin. Shoh zotin Bart Spahia sërish në rresht të parë të protestuesve, një përpjekje kjo për të mos lejuar që të ketë një agravim situatës mes protestuesve dhe efektivëve të policisë. Është e vështirë edhe për vetë operatorët për të pasqyruar live të situatë për shkak edhe të numrit të protestuesve që qëndrojnë. Ka patur her pas here agravim të situatës, ndërkohë që në këndin tjetër gjithçka vijon të qëndrojë e qetë, duket sikur po ndjekin më nga larg atë që do të ndodhë. Zoti Basha do t'i bashkohet protestuesve nga momenti në moment në një përpjekje për t'i tërhequr, për t'i afruar. Për gjatë këtyre ditëve, thirrja ka qenë për të bashkuar protestës, për të protestuar për kauzat më të drejta, me qëllimin për të rrëzuar qeverinë, por edhe për të kërkuar dorëheqjen e zotit Xhafaj, por tashmë duket se zyra e tij është edhe qendresa kryesore e protestuesve. Ja tek shohim zotin Spahia, duket se kanë marrë megafonin.
Sa është gjyda shkurkush ansioni të ne që sot një shërbim edhe me po. Mos i provokoni delirat. Mos i nga shmoni njerëz e delirat. Nuk ishte menduar se do të vjoj në këtë mënyrë protesta e sotme e opozitës, e thirrur një javë më parë nga kryetari i Partisë Demokratike. Ja të këshojmë edhe zotin Basha në këto momente i shoqëruar edhe nga deputet Partisë Demokratike që i bashkohen protestuesve, që do t'i bashkohen protestuesve. Pritet në ovacione nga ana e protestuesve. Denisa, unë mund të arriti ti marrë një pyetje besoj zotit Basha, do të përpiqem t'i afrohem. Zoti Basha, bodyguardet e zotit Basha, cilët nuk ka qenë e pamundur. Do të shohim nëse do të ketë një mesazh për protestuesit. Operatori ynë në anën e pasme të Ministrisë Punëve të Brendshme, nëse zoti Basha do të bashkohet atyre, do të shohim nëse do të ketë një mesazh, pra do ta ndjekim nga pamjet e drejtë për drejta. E thash pak çaste më parë që do t'i bashkojë protestuesve zoti Basha në një përpjekje për t'i tërhequr për të mos shkaktuar incidente apo përplasje me policinë. Kujtojmë që janë 1500 efektiv të policisë të angazhuar sot për të siguruar mbarvajtjen e të gjithë protestës, marshimit dhe qëndrimit protestuesve, qoftë në bulevard apo qoftë përpara paktën 2 institucioneve kryesore, Ministrisë Brendshme dhe Kryeministrisë. Duket se dhe vetë protestuesit po i bashkohen zotit Basha në kahun tjetër të ministrisë. Ka dhe thirrje me qetësi, pra për të mos lejuar agravimin apo tensionimin e mëtejshëm të situatës. Zoti Basha po i afrohet kolegëve, ndjes deputetëve të grupit të tij parlamentar, të cilët janë në rreshtin e parë. Largohuni nga policët, është thirrja që vjen me megafon për të shmangur një përplasje të mundshme. Zoti Basha me shenja që gjithë protestuesit largohen nga pjesa ku ishin stacionuar në Ministrisë Brendshme. Ndërkohë, shohim edhe zotin Basha teksa fton me duar të gjithë qytetarët, të gjithë protestuesit të bashkohen me të, të largohen nga Ministria e Punëve të Brendshme, me buzëqeshe madje, duhet theksuar, po i afron të gjithë që të bashkohen me të. Eni, nuk e di ti i sheh nga po drejtohen sërish në bulevard? Në fakt, zoti Basha po udhëheq marshimin drejt bulevardit, siç e thash, drejt ish Hotel Dajtit apo Parku të Rinia. Nuk e besoj cila do të jetë, nuk e di se kush do të jetë itinerari i lëvizjes të zotit Basha nëse do drejtohet drejt Partisë Demokratike, por që zoti Basha është drejtuar drejt hyrjes kryesore të Ministrisë Brendshme. Nga tjetër, nga hyrja tjetër. Ka qenë dhe fokusimi më i madh. Po dalin drejt hyrjes ose më saktë fiks poshtë zyres së Ministrit Brendshëm Fatmir Xhafaj. Do të shohim nëse do të ndalen aty apo jo.
Apo do t'jetë kjo një rrugë për të përshkruar për të zhvendosur më pas në sedinë e Partisë Demokratike? Mund përdorin dhe pedonalin e qytetit për të kaluar drejt Partisë Demokratike. Nuk ka ndaluar zoti Basha, ndërkohë edhe kjo anë e ministrisë vijon të jetë në masa të repta sigurie pra nga efektiv të policisë, por edhe nga forcat ndërhyrje së shpejtë. Nuk ka ndaluar zoti Basha, vijon rrugën e tij pra në pedonali, që është edhe rruga më e shkurtër për të mbërritur në selinë e Partisë Demokratike, dhe protestuesit që e ndjekin nga pas. Pra duket se ka një zhvendosje nga Ministria e Punëve të Brendshme për të shmangur çdo incident të mundshëm në minutat në vim apo një precipitim të situatës. Ka qenë kjo mënyra e zotit Basha. Shohim edhe planet nga brenda oborrit të Ministrisë Punëve të Brendshme. Tashmë gjithçka është në qetësi, ndonse vijojnë të jenë në mbikëqyrje FNSH. Ka një zhvendosje. E shohim edhe në këtë plan më të madh në pjesën e përparme të Ministrisë Punëve të Brendshme. Nuk e dim nëse të gjithë protestuesit do t'i bashkohen zotit Basha në oborrin e Selis Blu, nëse ajo do t'jetë vendi ku ata do të takohen, nëse do të ketë një tjetër mesazh drejtuar protestuesve apo një tjetër mesazh të zotit Basha në drejtim të zotit Xhafa apo kryeministrit Rama, që deri në këtë moment e theksoi nuk kanë patur asnjë reagim për protestën e sotme. Ne vjojmë të jemi me këto pamje të drejtë për drejta, jemi live prej mezitës për të përcjell gjithçka ndodhi pas fjalimit të zotit Basha në protestën e sotme, pas rreth 40 minutash që rrethuan në të katërta anët ministrinë është rrethuar nga vetë efektiv të policisë. Protestuesit ka patur disa momente tensionimi dhe vetëm pak çaste më parë zoti Basha ju bashkua protestuesve për t'ju kërkuar që të bashkohen me të, që ta ndjekin nga pas për të shmangur çdo mënyrë përplasje, çdo kontakt mes protestuesve dhe efektivëve të policisë. Duket se fjala e tij është dëgjuar nga protestuesit të cilët vijojnë prej 3-4 minutash ta ndjekin zotin Basha në këtë ecje të tij, ndërsa shohim në një tjetër kënd edhe efektivët e FNSH-s në gatishmëri, por në këto momente pa asnjë rrezik për ta apo për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ka sërish thirrje, Rama ik, Xhafa ik nga ana e protestuesve, por situata është më e qetë në këto momente. Protestuesit po ndjekin rrugën që ndoqi zoti Basha pra për qark ministrisë dhe më pas në pedonale për të mbërritur më pas për pak çaste do ta shohim edhe në selinë e Partisë Demokratike për të përshkruar sigurisht edhe selinë e vjetër të Partisë Demokratike. Sërish me pankarta në duar protestuesit, nuk e dim nëse do të ketë një komunikim më pas në selinë e PD-s, apo ka qenë kjo një mënyrë e ndjekur nga kryetari Basha për të shmangur të gjithë atë çka mund të ndodhte për qark Ministrisë Punëve të Brendshme e për të tërhequr protestuesit, që kujtojmë kanë rritur që në orët e para të mëngjesit të sotme me autobus, por edhe me automjete personale nga të gjitha rrethet e vendit. Eni, të kam sërish në lidhje direkte, ndoshta për të bërë një koment asaj çka po ndodh tashmë përpara dhe pas godinës Ministrisë Punëve të Brendshme. A ka një qetësim të situatës, a janë larguar të gjithë protestuesit? Në fakt, pjesa e forcave ndërhyrjes shpejt për shkak të lëvizjes protestuesve tashmë është pozicionuar dhe ka dalë në pjesën mes Ministrisë Brendshme dhe Teatrit Kombëtar, ndërkohë që protestuesit besoj që janë bindur edhe thirrjes zotit Basha për të larguar nga pjesa ku ishin stacionuar më parë. Situata është e qetë, edhe policia është tashmë më e tërhequr, nuk kemi më konfrontim fizik dhe besoj që këto do të jenë minutat e fundit të marshimit të opozitës. Ndërkohë, një pjesë e protestuesve vjen që ndrojnë sërish aty përpara, por pjesa më e madhe besoj ka ndjekur nga pas zotin Basha, apo jo, i cili ka vjuar rrugën e tij në tham drejt selisë Partisë Demokratike.
Po, është e vërtet, shumica e protestuesve janë bindur për thirrjes zotit Basha dhe kanë shkuar nga pasa e tij. Petonarja tashmë është mbushur plot me protestuesit, të cilët besoj që do të jetohen drejt Partisë Demokratike ose do të kenë fundin e protestës tyre. Pavarësisht largimit protestuesve, efektiv policista apo të FNSH-s nuk janë larguar, apo jo? Nuk kemi parë të largohen. Jo, përkundra, dhe siç e thash, forcat e ndërhyrjes shpejt, të cilat u përballën fizikisht në momentin e parë me protestuesit, kanë dalë nga pjesa tjetër e ministrisë pranë teatrit kombëtar, ku kanë krijuar një kordon tjetër me 2 rreshta për të shmangur incidente të tjera. Eni, nuk e di, është herët për të folur, por nga ato pak konfrontime që ne pam, qoftë protestuesit me njëri tjetrin apo edhe me policin, ka patur të plagosur lehtë apo ende herët për të folur? Në fakt, unë pashën drejtim të policisë u hodhën disa kur, por besoj që forcat ndërhyrjes shpejt, nga që janë të pajisur me mjetë speciale dhe skafandra apo mjetet tjera, nuk besoj që do të kemi tenduar nga asnjë palë. Besoj që ato ishin disa incidente të vogla që kaluan aty për aty dhe shpresoj që të mos ketë asnjë person të tenduar si nga radhët e uniformave blu ashtu edhe protestuesve. Ndërkohë ne vjojmë t'jemi me pamje të drejtë për drejta në hyrje të pedonales, pra mes Ministrisë Punëve të Brendshme dhe Teatrit Kombëtar. Një pjesë e qytetarëve vjojnë që ndrojnë aty për të mos ndjekur zotin Basha nga pas në përpjekjen e tij për disa minuta duke i ftuar të gjithë qytetarët, gjithë protestuesit me duar që ejani, largohuni, një mënyrë pra për ti shkëputur nga Ministria e Punëve të Brendshme, megjithatë për pak çaste, edhe pse zeti shumë pak çaste qëndrimi tyre për qark kësaj ministrie, u shënuan disa incidente, kanë qelluar me gur, kanë qelluar me bishtat e flamujve që mbanin në duar, me flakadan, me shashka, pra nuk kanë munguar këto incidente të vogla, por do çohim edhe reagimin e policisë së shtetit në fund të këtij tubimi, në fund të kësaj proteste, nëse ka patur incidente cilat kanë sjellë pasoja më pas, qoftë edhe me lëndime nga të dyja palët, nga protestuesit apo nga ana e policisë shtetit. Për të theksuar fakti, Denisa, është se unë e përmenda dhe më parë që e gjithë aktiviteti i policisë sot, por edhe protestuesve, është monitoruar nga ekspertë huaj të misioneve që asistojnë policinë e shtetit, siç janë misioni Amerikan pa Amerika dhe ai i Bashkimit Evropian i CITAP. Është ora 12:53 minuta, gjithçka ka nisur rreth 2 orë më parë, ndonse protestuesit kujtojmë që janë bashkuar kryeqytetit për të marrë pjesë në këtë protestë, në këtë marshim të opozitës së bashkuar që prej orëve të parë të mëngjesit ka patur 10 autobus që janë nisur nga veriu dhe jugu i vendit, ka patur protestues nga Vlora që janë nisur edhe me automjetet të tyre, nga Shkodra, nga Gjirokastra, nga Korça, nga Pogradeci, nga Tepelena, nga Mallakastra. Ne kemi përcjell edhe në edicionet tona të mëngjesit, por ka qenë një protestë në cilën, ashtu si dhe protesta e këtij janari, nuk kanë munguar edhe simbolikat, ndërkohë që policia që prej ditës së dieshme bëri të ditur edhe planin e masave për mbarvajtjen e kësaj proteste me 1500 efektiv të policisë, ndërsa janë bllokuar edhe disa prej rrugëve kryesore. Këto janë pamje të gjitha masave të marra nga policia e shtetit për gjatë ditës së sotme. Nuk kanë munguar simbolika, duke nisur nga sheshi Skënderbej për të ndalur më pas në Ministrinë e Punëve të Brendshme, por edhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Në sheshin Skënderbej u vendos një statuj dhe më pas u vendosën simbolet të tjera edhe përpara kryeministrisë. Por zoti Xhafaj, ministri i Punëve të Brendshme, ne e përmendëm për gjatë ditës së sotme. Po ndjekim në këto momente edhe pamjet. Ministri Xhafaj është drejtuar zyrës së tij në orën 9:30 minuta, na saktësoi kolegu Eni Ferrati. Është pyetur nga gazetarët nëse është Agron Xhafaj, vëllai i tij, ai që është përfshirë në videopërgjimin e publikuar nga Demokratët, por nuk ka preferuar të përgjigjet. Ndërkohë, do të ndalemi për pak çaste tek mesazhet që përsolli lideri i Partisë Demokratike, zoti Basha, për protestuesit gjatë protestës së sotme. Një fjalim që zgjati rreth 20 minuta dhe mesazhet kryesore i ndjekim në vijim.
Nuk është përplasje mes opozitës dhe qeverisë. Përpjekja jonë nuk është luftë për pushtet. Përpjekja jonë është përpjekja e popullit kundër sundimtarit shkatrues. Nga ky shesh i mbushur si kur më parë, ne dëshmojmë se ne nuk e pranojmë autokracinë, se ne nuk e pranojmë korrupsionin, se ne nuk mbyllim syt para krimit dhe drogës. Ne sot dëshmojmë se demokracinë, përparimin dhe stabilitetin mund ta sjellin dhe garantojnë vetëm njerëzit e lirë dhe kur jo autokratët e korruptuar. Rilindja është projekti një njeriu, urrejtës i lirisë dhe dinjitetit njerëzor, përçmues si adheut ti, si akmarrje ndaj adheut dhe njerëzve ti, etja për pushtet, megalomania e ignorancës, mungesa e dashurisë për vendin e njerëzit, e futi rilindjen në hendekun e shkatrimit kombit, në rrugën e krimit dhe drogës. Sot nuk duhet ketë më asnjë iluzion se kjo qeveri mund të çlirohet vetë nga krimi, se kjo qeveri do ta luftojë vetë drogën, se kjo qeveri do të përmirësohet vetë. Sot duhet të jetë e qartë për çdo shqiptar dhe gjithë botën se ka vetëm një rrugë, largimi i kësaj qeverie nga njerëzit, nga populli i bashkuar. Kjo është vala që po ngrihet, e po ngrihet, e po ngrihet. Le të lëshojmë mbi të në një udhtim drejt ardhmes europiane për veten dhe fëmijët tanë, për të sotmen dhe të nesërmen e Shqipërisë tonë. Zoti e bekoft Shqipërinë, Zoti i bekoft shqiptarët. Dhe një zhvillim i fundit që njoftohet nga zyra e shtypit e Partisë Demokratike, policia ka goditur në krye të detyrës kryeredaktorin e gazetës Rilindja Demokratike Bledi Kasmi, duke raportuar për protestën. Në fakt janë përcjellë edhe disa foto ku zoti Kasmi shfaqet i gjakosur në pjesën e sipërme, pra në pjesën e kokës, dhe një tjetër foto teksa merr ndihmën e parë mjekësore. Do të çojmë nëse do të ketë një reagim, nëse do të ketë të tjera zhvillime. Vëmendja në minutat në vijim duket se do të përqendrohet në selinë e Partisë Demokratike, atje ku me siguri do të ketë një tjetër reagim për mbarvajtjen e protestës së sotme. Zhvillimet të tjera të ditës në lidhje me protestën e sotme të opozitës së bashkuar do të mund të ndiqni edhe në edicionet e radhës këtu në Top Channel. Kujtoj që kemi raportuar live për gjatë një ore gjithçka ka ndodhur nga protesta e sotme, nga fjalimi i zotit Basha, nga thirrja për të marshuar edhe një herë në drejtim të qendrës së kryeqytetit, për të ndalur më pas për rreth 40 minuta për qark Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe më pas përpjekja e zotit Basha për të larguar protestuesit nga zyra e Fatmir Xhafaj. Gjithçka do transmetohet edhe në vijim, edhe në televizionin Top News, ku mund të ndiqni zhvillimet më të fundit. Falenderoj kolegët Merita Hakle dhe Eni Ferrati që përcollën detajet e protestës edhe atë çka ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë nuk mund të shohim. Bashkë do të ritakohemi sërish me lajmet e orës 15 deri atëherë, shikim të këndshëm.